أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دليم ذلك ذليمة تكون مدم الله عز وجل صلوات الله سلامة محمد صلى الله عليه وسلم باشا دمشير عز وجل وعلى شوف بتا فاميل نتي شوك تتي سنشار بسنك دم جثة تاتشا بسوين دلي دنا جكيمت يمينا لجلاتنا رابس برا في ليمة الدرس القرآن. Në takimet e kaluara kemi lexuar dhe thënë surën Al-Falaq, An-Nas dhe Al-Ikhlas për mendë shpërthimin dhe komentimin. Dhe dhe sot do ta mësojmë një sure të re, e cila sure quhet sureja El-Mesed, e cila është sure Mekase, pra ka zbritur gjatë periudhës së Davidit pejgamberit në Mekë. Kjo sure përmban 5 ajete në veten e saj dhe përmbajtja saj është tërheqja vreqës për Ebu Lehebin dhe gruas së tij, dhe paralajmërim për çdo kënd që ndjek rrugët e tyre. Tha Zoti xhelleu ala në këtë sure: Tabbat yada Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhat lahab wa mara'atuhu hammalat al-hatab fi gjidiha hablum min meset. I u thafshin dur të Ebu Lehebit dhe u thafshin Ebu Lehebi në gjithë shka. Nuk do të ndihmoj atë asë pasurije dhe asë fitimet e tjera. A i me siguri se do të hydhën në zjarin e cila, i cili zjarë është flakë e tërbuar, e po ashtu gruja ati e cila barte dur të zjarit, e në qafën e saj do të ketë një litar prej fiesh palmesh. Ebu Lehebi e ka marë novkën, pra si babaj i flakës, i cilë është dohonën i birit të Abdul Muttalibit, gjëgjajt pejgamberit a.s. dhe u bërë kretari i fisit të Hashimive pas dekjes se e Muttalibit. Dhe nëse të amronë të pejgamberit a.s. a i bënd të trisni, kurse gruja ati u bashkan gjitë në këtë zullum dhe quaj Umu Gjemile, e cila bartë e duru, pra do thotë për të penguar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe Ebu Lehebi, le që nuk e pranonte islamin dhe mesazhin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po tallaj dhe thoshte: nëse një pijem apo ajo që e thot një pijem është e vërtet, une nuk do ta pranoj, por në gjykimit për pasurinë e madhe që e kam do ta shpëtoj veten time. Quhet El-Mesed, si do thot, do thot flaka, dhe që është për qëllim për litari që të të mbaj Umu Gjemile, gruja e Ebu Lehebi ditën e gjykimit. Shkaku i zbritjes e kësaj sure, të së më thonë Imam Bukhariu nga Ibn Abbasi radiallahu an, se pejgamberi aslam në një mëngjes dul në luginën Betha dhe unë gjitë në kodër duke thënë: Ja sabah, pra kjo është një thirje ku zakonisht kjo thirje është përdorur për të reqe vrejtje për rezik, apo për gjithë të rëndësishme. Dhe pas pak u mblodhën të gjithë kureshët të ky vend afër pejgamberit sa dhe ata i than, ata pra i than: çka na solle këtu? Ata i tha pejgamberit sa: çka mendoni se ju them se armikët do të sulmojnë në mëngjes ose mbrëmje, a do të më besonit? Ata i than: po. Pejgamberi sa tha: un kam ardhur këtu për të tërhequr vrejqen për një dënim të ashpër që do të pasoj nëse nuk e pasoni apo pranoni mesazhin e Allahut azza wa jall. Zajti Ebu Lehebi tha: a përket në kethirur o Muhammed sallallahu alaihi wasallam? A i tha: po. Atëre u shkatrofsh edhe të thofshin duart, dhe Allahu azza wa jall e zbriti kesure. A jeti parë të betje dhe Ebi Lehebin wa tab, u thafshin dur të Ebu Lehebi dhe u thafta i në gjithska, ka kuptimin pra që qoft i humbur Ebu Lehebi, për kundur se ka pas shumë djem, ka pas shumë pasuri, a i pra ka qeni humbur edhe para vdekjes, por edhe pas vdekjes e ti emri ti nuk do të përmendot, pa marësisht, pra përshkak edhe përshkak edhe pse kishte pasuri dhe fëmijë të shumët. Gjithashtu, Allahu Azza wa Jall e përmendi që çdo kush që e kesh trajton pejgamberin selam, edhe sillet kesh me të dhe pengon thirrjen e ti, do të pasoj disfat dhe humbje të të mërshme dhe shkatrim, si në këtë botë ashtu edhe botën tjetër. Mirë po, pse Zoti xhelalu nuk e përmendi pra
trupin në përgjësi, por tha të betje dhe e bi lehebin, o teb, u thafshin dur të e bu lehebit. Kanë thënë ulemoja, këtu janë përmenu dy duart, edhepse kjo malkim ka qenë për të trupin, dhe jo vetëm për duart të ti, mi për në gjunë arabe shpesher përmenet pjesa që aludon për trupin, pra duart janë mjete me të cilat njeri u bën vepra, ose të mira, ose të këqija, ose merë, ose jep. Për të syje, pejgamberi selam kishte xhaxhallar, mirë po shumica atyre nuk i besuan pos Hamzës ibn Abbasit, të cilët e pasuan pejgamberin alayhi salatu wassalam. Andaj Ebu Lehebi, pra ishte ai i cili i bënte trëzni dhe zullon pejgamberin me gruan e tij, me vetëm qëllim që pra t'ia pengonte pejgamberin alayhi salatu wassalam, do thotë t'ia pengonte pejgamberin alayhi salatu wassalam darjet në ti. Dhe sotëri më Mahmedi, prej Ebu Zinadit, cili thotë, më ka lajmërua një person me emën Rabia ibn Ibad, pjesari fizit Benu Dejl, i cili ka qenë i dhujtare, pasaj e pranu islami dhe më tha, në kone një asët kam parë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në tregun dhul me gjaz, te kësa jo thoshtë njerëzve, o njerëz, thoni la ilaha illallah, thuani se nuk ka të adhuruar me drejt pas Allahut azza wa jalla, dhe shpëtoni. Njerëzit ishin të buar rreth tij, ndërkaq pas tij ishte një person me fytyrë flakruese, sy i shtrembër e me flokë të përdredhur, i cili thoshte gënjen e ka lënë fen e të parëve ton. Ky person pra e ndiste pejgamberin selam, pra sa herë apo kudo që shkonte. Dhe ky person ishte Ebu Lehebi xhaxhari pejgamberin selam. Andaj lejohemi që përkahte nipin e tij me gruan e tij, përkundrazi pra e pengonin me përhap kthirje të bekuar edhe flisnin keq për pejgamberin alayhi salatu wasalam. Mir pa Allahu thamaghna anhu maluma kasab. Nuk do të ndihmoj Ebu Lehebit as pasuria e tij, as fitimet e tjera, nuk do ta shpëtoj nga hedrimi Allahu azza xhel, nga shkatrimi dhe nga dënimi i Zotit xhelle uala. Andaj ai mendonte që për shkak se pozonte fëmijë të shumtë dhe pasuri të shumtë, do të shpëtonte dënimin e Allahut azza xhel, mirë po nuk do ndonjë gjë tillë. Se jasla na ron dha te lab. Ai do të hidhet në një zjarr flakërues, pra do kaploj zjarrin nga të gjitha anët, zjarri i cili është i dhëmshëm. Për ta thënë pejgamberin ku na ka treguar neve se sa është i rënd zjarri i xhehenimit, ka thënë që zjarri i kësaj bote me botën tjetër dallon për shkak se është 70 herë më i fortë se sa zjarri në këtë botë. Para mendoj ki kall një çirin në shtëpi, edhe me vendos gishtin mbi çirin. A mundesh më mojt? Së mundi se ta djeg gishtin. E sa mundet me qenë i fortë zjarri i xhehenimit, Allahu na ruajt. Wala adhabu l-akhirati ashaddu wa abqa. Plus këto janë ato që ditën e gjykimit dënimi është më i fortë edhe është i vazhdueshëm. O maratu hamalat al-hatab. Pra, edhe gruaja ti do të jetë pjesëmarrëse në dënim, grua e cila barte drut, pra e zjarrit, pra gruaja e elitës së grave kurajshite Ummu Jamile, pra e cila ishte pra dohën motra e Ebu Sufjanit dhe emri i saj ishte Erva bint Harb ibn Umeyye, dhe kjo leçe kundërshtonte pejgamberin selam, por barte drujnd dhe e pengonte davetin e thirrjen e pejgamberin selam. Thot njëri prej ulemave ka bart gjemba dhe i hidhte në rrugën ku este alayhi salatu wasalam, pra ku shkelte ai për të shku në xhami për të falë namazin apo për të thirrur njerëzit për ta përhapur fenë Zotit xhallahu ala, edhe këtë e bonte zakonisht natën, pra Ummu Jamile. Transmeton Ibn Abi Hatim prej Esmas radiallahu anha, gruse pejgamberit sa vajzës e Bubekrit, e cilë thot, kur u shpallën fjallet Allah të azogjel, thot erdhe kjo gru e shumtuar, o fjallet Ummu Jamile Ibn Harb, thot duke bërtitur edhe ku katër dhe bartë me vete gurë, thot të qëftuarin e refuzuam, fejnë e ty e refuzuam dhe thirën e ty e kundushtuam. Thot në këtë kur pejgamberi selam ishte bashkë me Bubekrin dhe ishin ullur në xhami. E Bubekri kur e pa tha, ja Rasulullah, ajo është njësër drejt neve, friksuam që mos po të shë dhe po të dëmton, ja Rasulullah. Atëherë pejgamberi selam tha, ajo asësi nuk do të më shë, dhe lezoj pjesën nga Kurani për të mbrojtur, lezoj fjarët e Zotit Gjellewala, wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Thot kur te lexon Kur'anin, ne mes tyre dhe teje do të bëjmë që nuk besojmë botën tjetër, do të vetë një perde, pra të padukshme që perde i pengon ata që të dëshojnë ti sallallahu alaihi wasallam. Ajo erdhi dhe u ndal para Abu Bekrit dhe para pejgamberit selam, por e pa Abu Bekrin mirë, por të dërguarin Allahut nuk e pa. Dhe i u drejtua Abu Bekrit
Umu Xhemile me këto fjalë. Tha Abu Bekër, kam marrë vesh se shoku jetë më ka përqeshur mua. E Abu Bekri tha, jo, pasha Allah, nuk të ka përqeshur. Atër u këthyje duke thënë, kure shqytët unë edin që jam gruja, bia e të pari të tyre. Allah vazhdoj tha, fi i gjidi e hablu, me mesët në qafën sa, do të ketë një litar prej fije fpal mesh pra, do të jetë litar prej zjarëmit të gjëhnemit, asu si që ka vendos gjemba në rrugun ku este, apo esnin këmbët të bekuara të pejgamberit selam, ashtu do të shijojë dënimin nesër para Allahut subhanahu wa taala. Për arsye ka thënë Ramaja, ai kishte një litar në qafë, me të cilën bante gjembra dhe drunj, i lidhte ato dhe më pas i hidhte në rrugët ku este i dërguari Allahut alayhi salatu wasalam, dhe kështu ajo e poshtoi veten e tij. Ani pse ishte bija e parë të fisit Quraysh, ani pse kishte famë të madhe, por i kundështoi kondita dhe ligjet e Allahut azza xhel, edhe Zoti xhelalu ala e përshtroi, pra me zbritjen e surrës këtë botë, edhe do ta pashojë nesër ditën e gjykimit, për shkak se lidhte litar vetëm për ta pengu pejgamberin me ecë. Disa mësime kjo sure na tregon që Allahu azza xhel ka vendos ligje kondita. E fër hasibëtum anna ma khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. A keni mendu që i kemi kriju kose kose dhe s'kine mungtita Allahu Azza wa Jal? Pra, aje cili e kundështon Allahu Azza wa Jal, do të pësoj edhe këtë bot, edhe bot zjetër. Aje cili do të apasoj ligjën e Zotë Gjelle Walla, do tjetë fashe barë dhe këtë bot edhe botën tjetër. Gjithashtu, edhe nëse ki pushtet që s'mbahat men që ka pas dukut pushtet që ka pas Firauni, edhe nëse ki pasuri që s'mbahat men që ka pas dukut pasuri ma shumë se Karuni, mirë, po kjo pasuri, kjo pushtetat e këta fëmi nuk do të mbrojnë asë një ditën e gjykimit, apo nuk do të mbrojnë asë një nga dënimi Allah azze o gjelë. Kjo sura të regonë për shëntrinë e nderit të muslimanëve në përgjësi, dhe gjdo kush që të nëtonë me një losë në derin e muslimanëve, konkretisht për nga me zëram, dhe njerëve zjedhë të Allah azze o gjelë, do të ketë përfundim të keqë. Gjithashtu në ebë, kjo sura me kuptu që afërsia nuk është përton njeri unë nga zjarri. Andaj nuk do të hyshë në gjenep se je vajz apo djali i profesorit, hoxhës, doktorit, por aje që shtynë gjene tyje, është vepra jote. Tra jetët e para, në lajmërojmë për gajbin, tra aspekte, lajmërimi për Abu Lehebin me shkatrim dhe humbje, dhe kjo që ndodhi. Pra, ka zbrit surja të ukun e Abu Lehebi qalë, dhe Allahu lajmërojmë se të qetë i shkatruar, dhe kjo është gajb, edhe ashtu ka ndodhë një gjetil me Abu Lehebin. Lajmërimi saj nuk do të përfitojnë nga pasuria e ti dhe fëmijët e ti, dhe kjo u pa me vdekjen e tij. Lajmërimi se ai do të jetë pra nga banorët e zjarmit të xhehenemit, nga sa ai jetoi në kufur, edhe vdes në pabesim dhe pa iman, dhe kush do të ketë gjendje, pra vend banimi i tij do të jetë zjarmi i xhehenemit, Allahu na ruaj. Dhe ulemaja kanë thënë se kjo kaptim është mrekulli për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, nga sa ajo që i kishte zbritur, pra për këta dy persona ishte një ngjarje, e cila ishte ngjarje e gjallë. E shihnin njerëzit edhe e përjetonin një gjë të tillë. Ky është personi vetëm që Allahu Azza wa Jalla ka thirrë në Kur'an me nofën e tij, Ebu Leheb, ajo me emrin e tij. Dhe Allahu Azza wa Jalla na ka treguar që do thotë kështu është sistemi dhe ligji që ka vendosur Zoti Xhelala, kush dëshiron me qenë i shpëtuar, mundet, kush dëshiron me qenë i refuzuar, la ikraha fid din, nuk ka dhunë në fenë e Zotit Xhelle Wala. Zoti Xhelle Wala ka shumë armiqtë të tij. Se dhe këta armiqën, armiqtë Allahut, pejgamberëve dhe besimtarëve. Shumë prej tyre ka cek Kur'an, mirë, por shumë prej tyre nuk i ka cek në Kur'an, por i ka cek kryesorëve. Çdo kush që ndjek rrugën e armiqve të Allahut azza wa jalla, pejgamberi selam, do të ketë përfundimin e tyre Allahi na ruajt. Andaj elusim duhet në xhelal wala që Allahu na mësoni me kuptuar drejt këtij sure, edhe na mësoni drejt me kuptuar porositë mësimet e tij. Ajde mësimi, walhamdulillahi rabbil alamin.